Se po vëmë ja bërë më marrë shkallë. Vetëm një del para apo jam ti. Ti ai të ska më të na rom kapu. Kom. Ti dela, ti dela. Ai. Jo, çfarë jova? Funksioni nga gjumi xhova dhe duktu. Bëgo. Ah, di vjazë. Di vjazë, Leo. Leo. Я остатки не считаю.